Me mbrëma të ndërruar të shikues nga edicioni orës 19, pas pak në lajme dhe të ndishtë. Krimi i shtetit sovran të Urdrit Bektashi në Tiran ka të rejgjur vëmëndin e medjave turke. Hürriyet shkruan se Kryeministri Rama planifikon të krijojë një mikroshtet sovran islamik për Bektashin të ngjashëm me Vatikanin. Brënda kësa jave, pritet të dërgojt emri për miratim në këshillin e ministrave, i drejtuesit të rritë policisë, 4 për kandidatve janë skualifikuar nga gara, njoftoj ministri i brendshëm. Media franceze, OK Voyage, në një artikull të fundit dedikuar Shqipërisë, sugjeron 10 vendet më të mira që duhet të vizitohen, ajo e cilëson Shqipërinë një perle vërtet e Ballkanit. Euro ka pësuar një tjetër goditje këtë të hënë, si pas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, një euro këmbet me 99.08 lek, minimumi me i ullet i shënuar dhe njëherë që për krijimi të kësaj monete. Izraeli kryen sulm të gjerë në Libanin Jugor, mbi 200 persona raportohen të vrarë, ndërsa mes tyre thuhet se është dhe një nga drejtuesit e rinj të grupit Hamas. Dhe vjojmë tani më gjërësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës sot. Me media turke i kanë kushtuar vëmëndi planit të kryeministrit shqiptar për shtetë sovran të Urdrit Bektashi. Në shkrimin e gazetës Hürriyet, thuhet se është ende pa qartë se si do të funksionoj dhe kush do të njohë këtë shtetë që do të ketë modelin e Vatikanit. Deklarata e kryeministit Edi Rama për krijimin e një shteti Bektashi kanë gjallur interes edhe në mediat e huaja. Në artikuj theksohet se nëse gjithçka shkon sipas planit, shteti Bektashian i ngjashëm me Vatikanin do të jetë shteti më i vogël në botë. Fillimisht lajmin për krijimin e këtij shteti e publikoi prestigjioza amerikane New York Times, se më pas vet kryeministri Rama e konfirmoi zyrtarisht nga foltorja e asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Sipas mediave botërore dhe në veçantë atyre turke, ky shtet do të jetë në funksionim për të promovuar një version tolerant të islamit dhe traditës shqiptare të bashkëtesës fetare. Po ashtu në gazetën e minjor turke Hürriyet bëhet me dije se ky shtet nuk do të ketë tipare sovrane, siç janë ushtria, rojet kufitare apo gjykatat. Shteti i ri, thekson media turke, planifikohet që të ketë administratën dhe pasaportën e tij ashtu si Vatikani. Kryeministri Rama sugjeron të interesuarit që duan më shumë të dinë mbi historinë e Bektashinve të lexojnë librin e Robert Elsi, kreu i qeverisë si son atë, një libër të jashtëzakonshëm që të mëson më shumë për historinë dhe kulturën unike të Urdrit Bektashi, një thesar që Shqipëria duhet të ofrojë në shërbim të paqes, tolerancës dhe humanizmit si një entitet shpirtëror sovran në kryeqytetin tonë Tiranë. Kryeministri thotë se selia botërore e Bektashinve është themeluar prej kohësh dhe më pas është ringjallur nga hiri i diktaturës ateiste komuniste. Qytetarët që jetojnë jashtë Shqipërisë do të kenë 120 ditë kohë nga data e zgjedhjeve për të regjistruar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë se regjistrimi i tyre për të votuar do të bëhet online nëpërmjet një aplikacioni të krijuar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka zbardhur projekt vendimin për votën e emigrantëve, në të cilën janë dhënë në mënyrë të detajuar se si do të kryhet regjistrimi dhe procesi i votimit i qytetarëve që jetojnë jashtë Shqipërisë. Pasi ndryshimet në kodin zgjedhor mundësuan votën e diasporës, regjistrimi i zgjedhësve nga jashtë vendit do të kryhet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Regjistrimi i tyre do të kryhet online nëpërmjet një aplikacioni të krijuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, të quajtur platforma elektronike e regjistrimit. Ky aplikacion mund të shkarkohet në kompjuter ose telefon. Krijimi i një llogarie të personalizuar në këtë aplikacion do të bëhet me 3 elementë sigurie: skanimi i fytyrës nga kamera e kompjuterit ose telefonit, vendosja e numrit të identifikimit personal dhe vendosja e një kodi të cilin Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do e dërgojë në telefon ose me email. Më pas votuesi duhet të plotësojë të dhënat e tij, si dhe duhet të skanojë një pasaportë apo kartë identiteti shqiptare të vlefshme. Sipas këtij drafti, regjistrimi nis 120 ditë para zgjedhjeve dhe mbyllet 68 ditë para zgjedhjeve. Në vim të deklarimit të të dhënave, qytetari duhet të provojë që jeton në adresën e deklaruar jashtë territorit të Shqipërisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve lë hapësirë për të votuar edhe emigrantët të palishëm apo të personave që marrin trajtim mjekësor në një shtet tjetër apo kamp emigracioni. Brenda 5 ditëve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do i njoftoj qytetarët nëse regjistrimi i tyre u pranua e nëse ka gabime, do t'ju jepet një shans i dytë për korrigjime.
Pas kësaj, ata do të hiqen nga lista e zgjedhësve në Shqipëri dhe do të jenë në listën e veçantë të zgjedhësve nga jashtë. Presidenti Bajram Begaj priti në një takim Stuart Peach të dërguarin e posaçëm britanik për Ballkanin Perëndimor. Në takim u theksua që vendet e rajonit duhet të vijnë të jenë të lindzuar politikën e tyre të jashtme dhe të sigurisë me politikat e përbashkëta të Bashkimit Evropian. Rëndësi u kushtua nevojës për investime në infrastrukturë që do të mundësonin forcimin e marrëdhënieve të vendeve të Ballkanit Perëndimor si dhe korridorit të 8, një projekt që afron vendet midis Adriatikut dhe Detit të Zi. Kryetarja e Kuvendit, Elisa Spiropali, ka takuar kryeparlamentarin Gashi në Maqedoninë e Veriut, ajo bëri thirrje për zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, duke shtuar se cënimi i gjuhës shqipe në çfarëdo forme cënon identitetin e shqiptarëve. Në takimet që zhvilloi në Shkup, kryeparlamentarja Spiropali ka folur për ligjin për përdorimin e gjuhëve me të cilin rregullohet përdorimi i gjuhës shqipe në këtë vend. Spiropali theksoi se cënimi i gjuhës shqipe prek identitetin kombëtar të shqiptarëve që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Ne jemi të interesuar, presim me besim dhe shpresojmë që të zbatohet plotësisht edhe ligji për gjuhët. Gjuha shqipe së paku për ne është e shenjtë, ajo ka të bëjë me thelbin e identitetit tonë, cënimi i saj në çdo formë, padyshim dhe më shumë, dhe cënon pikërisht këtë identitet që ne ofrojmë në këtë botë të madhe, në rajon e përtej si vlerën tonë. Njohim dhe mirëkuptojmë plotësisht shqesimet për mundësinë e ndryshimeve të mundshme, varësisht vendimit të pritshëm të gjykatës kushtetuese. Por presim që trazime të tilla të kenë zgjidhje posipas frymës që dikton marrëveshja e Ohrit. Spiropali ka takuar po ashtu edhe liderin e BDI, Ali Ahmeti, dhe ish kryeministrin Talat Xhaferi. Në këto takime është theksuar po ashtu bashkëpunimi mes të dyja vendeve dhe faktorit shqiptar. Brenda javës pritet të mësohet emri i kandidatit me potencial për të drejtuar policinë e shtetit. Teksa procesi po vijon me përzgjedhjen e emrave që plotësojnë kriteret, katër prej tyre janë skualifikuar. Katër prej kandidatëve për drejtues të policisë së shtetit janë skualifikuar. Lajmi u dha nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha në Komisionin e Sigurisë, i cili gjithashtu deklaroi se brenda javës do dërgojë një prej emrave më të vlerësuar për të miratuar nga Këshilli i Ministrave. Në dijenin time janë skualifikuar katër kandidat. Brenda kësaj jave do t'i propozoj Këshillit të Ministrave kandidatin i cili do të jetë i aftë për ta fituar këtë garë. Teksa foli për situatën e rendit gjatë sezonit veror, ministri Hoxha tha se është i pakënaqur me punën e policisë së shtetit. Përgjatë periudhës korrik, gusht 2024, ka ndodhur gjithsej 12 vrasje, nga të cilat janë zbuluar 10 prej tyre. Nuk jam i kënaqur për rezultatet deri tanishme të policisë së shtetit, por policia e shtetit është në kryet detyrës. Kreu i Ministrisë së Brendshme deklaroi se për të dytin vit rallazi nuk është shënuar asnjë ngjarje kriminale në dëm të pushuesve të huaj. Dosja Partizani pritet të paraqitet në gjykat pasi prokuroria të mërkurën ka thirrur Sali Berishën dhe Jamar Bërmalltezin për të komunikuar akuzën dhe firmosin e mbylljes së hetimeve. Të mërkurën prokuroria e posaçme pritet të mbyllë zyrtarisht hetimet për dosjen Partizani dhe komunikimin zyrtar të akuzës Sali Berishës dhe Jamar Bërmalltezit. Kreu i Partisë Demokratike është thirrur që të firmosë mbylljen e hetimeve, ndërsa akuzohet për korrupsion pasiv. Nën akuzë është dhe dhëndri i tij Jamar Bërmalltezi për korrupsion pasiv dhe pastrim parash, pasi dyshohet se ka përfituar të ardhurat nga ndërtimi fal vendimeve të qeverisë. Së bashku me mbylljen zyrtarët e hetimeve, të pandehurit do të marrin dhe të gjitha aktet përfundimtare, ndërkohë që këtë të hënë SPAK i komunikoi përfundimin e hetimeve biznesmenit Fatmir Bektashi, i akuzuar nga SPAK për korrupsion aktiv të funksionarëve të lartë dhe të zgjedhurve vendor dhe për pastrim të produkteve të veprës penale. Pjesë e kësaj dosje penale janë dhe Xhimi Begeja, si dhe Andja Pustina. Afati i fundit i SPAK për mbylljen e hetimeve për privatizimin e ish klubit sportiv Partizani ishte data 2 tetor. Argita Malltezi deklaron se nuk ka asnjë fakt penal në dosjen e SPAK për familjarët e saj. Gjatë një dalje publike, vajza e ish-kryeministrit Berisha deklaroi se akt akuza është dekorant për Sali Berishën pasi ka bërë vettingun 30 vjeçar të pasurisë së tij dhe familjarëve të tij. Tregojnë se ata e kanë pasur pronën. Vajza e ish-kryeministrit Berisha, Argita Malltezi, ka deklaruar se në dosjen prej 500 faqesh të SPAK nuk ka asnjë fakt penal. Kanë që
destinacionin e ka ndryshuar, destinacionin e tokës Sportklub Partizani e ka ndryshuar Sali Berisha. Janë shtyrë më thellë në falsifikimin e dokumentave zyrtare dhe në akt akuzon që e ka ndryshuar Berisha si kryetar i KRT-s. Për ata që nuk e mbajnë mend atë periudhë, KRT ka qenë organi i rregullimit të territorit të bashkisë dhe KRTRSH ka qenë organi i rregullimit, pra Këshilli i rregullimit të territorit të Republikës së Shqipërisë. Kjo e fundit varet nga një organ që kryesohet nga kryeministin, ndërsa KRT e bashkisë kryesohet nga Edi Rama. Edi Rama e ka miratuar këtë në datë 12 maj. Maltezi është shprehur se SPA ka kryer shkelje të rënda gjatë hetimit për të mbuluar kallëzimin e rrem të ish-kryetarit të grupit parlamentar socialist Auland Balla, ndërsa arrestimi i Berishës dhe Maltezit, si pasaj, është kryer për interesa politike. SPAK ngre një tjetër akuzë për dosjen 5D, ish drejtorët e bashkisë të Tiranës, Mariglen Qatu dhe Redi Molla, do të hetohen edhe për pastrim parash. Ndërkohë, SPAK zgjati afatet hetimore ndaj Taulan Tushës, Mariglen Qatus dhe Redi Mollës. Për Tushën, hetimet u zgjatën me 3 muaj, ndërsa për Mollën dhe Qatun me 1 vit. Si pas SPAK, Qatu dhe Molla janë pronar de facto të kompanisë 5D, e cila si pas hetimeve ka rezultuar fituese në disa tendera pran bashkisë. Ish zëvëndës Ministri i Shëndetësisë do të qëndrojë në qeli. Gjykata e apelit nuk i ka aprovuar kërkesën për Lirik Lodian Riepajt, a i akuzohet për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash nga SPAK për koncesionin e sterilizimit. Gjykata e posaçme e apelit rrezoi këtë të hënë një kërkesë të ish zëvëndës Ministrit të Shëndetësisë Lodian Riepajt, duke lënë atë në qeli pa afat. A i kishte kërkuar zbutit të masës pasi dosja ndaj tij është në seancë paraprake dhe hetimet kanë përfunduar. A i u paraqit pak ditë më parë nga paraburgimi në Komisionin e Posaçëm Hetimor Parlamentar në Kuvend, nga ku u përgjigj për nëntor pyetjeve të deputetve rreth praktikës që ndoqi për koncesionin e sterilizimit. Lodian Riepaj u vendos në pranga më datë 17 gusht të vitit 2023 me urdhët të SPAK për llogaritë e hetimeve që nisi kjo strukturë për sterilizimin. Ky i fundit dyshohet se ka kryer vepra penale falsifikimi dokumenteve dhe shpërdorimi detyrës. Bashkë me të u arrestua dhe biznesmeni Lir Rapaj, i cili akuzohet për mashtrim. Disa muaj më vonë prokuroria e posaçme caktoi detyrim paraqitje edhe për ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili ndodhet në burg për dosjen e SPAK. Drejtan Ndajti, i dënuar me burgim për jetë për vrasjen e 4 policëve në Durrës, bën një tjetër përpjekje për lirim nga burgu. Përmes avokatëve të tij, Ndajti ka depozituar një kërkesë penale në gjykatën e Elbasanit, ku kërkon të konstatohet pavlefshmëria dhe pamundësia për ekzekutimin e vendimit të gjykatës për krimet e rënda të korrikut 2014 për lënien e tij në burg për jetë. Sipas Ndajtit, ky vendim është i pavlefshëm për shkak se i mungojnë nënshkrimet e 4 anëtarëve të trupit gjykues. Po sipas pretendimeve të Ndajtit, urdhri i ekzekutimit të prokurorit për ekzekutimin e këtij vendimi nuk ekziston. Media franceze, OK Voyage, në një artikull të fundit dedikuar Shqipërisë, sugjeron 10 vendet më të mira që duhet të vizitohen. Sipas revistës, e cila e cilëson Shqipërinë një perle vërtet e Ballkanit, veç plazheve të bukura, rekomandon dhe qytetet historike, por dhe parqet kombëtare të Valbonës dhe Thethit. Një perle vërtet e Ballkanit po shfaqet gradualisht në peizazhin turistik evropian. Kështu cilësohet Shqipëria në një artikull të botuar në revistën franceze të udhëtimit OK Voyage, e cila sugjeron 10 vende për të vizituar në tokën e shqiponjave. Atraksionet që duhet të vizitoni në Shqipëri nisin me kryeqytetin e gjallë dhe plot ngjyra të këtij vendi të bukur. Tirana ka arritur të modernizohet. Ajo ofron një ndërthurje të historisë, argëtimit dhe gastronomisë. Nëse ju pëlqen kalërimi dhe minigolfi, Mali i Ndajtit është vetëm një udhëtim larg me teleferik. Aty mund të shijoni pamje mahnitëse të gjithë qytetit. Revista franceze, pjesë e sugjerimeve të saj për të vizituar në Shqipëri, ka edhe bunkerët si pjesë e historisë së errët komuniste. Por kush dëshiron të shijojë gjelbërimin, duhet të vizitojë Pogradecin dhe liçenin e Ohrit, ku do të përjetojë qetësinë. Edhe gjatë këtij udhëtimi nuk duhet të harrohet të vizitohet Lini, fshati i vogël Mira vjeçar. Një vend që nuk duhet humbur është Berati. Qyteti mistik dhe i pacënuar i Beratit na kthen pas në mesjet, ndërsa kalaja e tij ofron pamje që të lëm pa frym. Nëse plazhet shqiptare po bëhen gjithnjë dhe më popullore, Alpet shqiptare, siç quhet fillimi i zinxhirit ballkanik, ofrojnë shtigje të shumta që të çojnë në peizazhe përballore.
Në veçantë, revista franceze sugjeron të zbuloni parkun madhështor të Valbonës dhe Thethin. Këto dy parqe mund të bëhen duke lundruar me traget në liçenin e bukur të Komanit. Por ajo që është edhe më vlerësuese sipas revistës është kuzhina shqiptare, e cila është një ndërthurje e shumë shijeve mesdhetare për fshija të greke dhe italiane, ndërsa vlerëson mikpritjen e shqiptarëve dhe njohuritë e tyre në gjuhët e huaja. Në Durrës është inauguruar shkolla nëntëvjeçare 14 nëntori, godina së cilës ishte dëmtuar nga tërmeti. Viti 2019, 750 nxënës do të mësojnë në ambiente të reja të rindërtuara me fondet e Bashkimit Evropian. Në këto ambiente do të zhvillojnë tashmë mësimin nxënësit e shkollës 14 nëntori në Durrës. Godina ishte dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, ndërsa tashmë është rindërtuar me fondet e Bashkimit Evropian. Ambientet e reja u inauguruan këtë të hënë, ndërsa në to do të zhvillojnë mësim rreth 750 nxënës. Shkolla 14 nëntori, tashmë e rehabilituar dhe rritur kapacitetet e saj, është një shkollë që ofron standardet më të mira për mësimdhënien. Në qytetin ton kemi 40 shkolla kopshte çerdhe të përfunduara brenda këtij katërvjeçari, ku një pjesë janë nëpërmjet UNDP-s, një pjesë në qeverinë shqiptare dhe një pjesë me buxhetin e bashkisë. Në inaugurim morën pjesë edhe përfaqësues të zyrës së Bashkimit Evropian në Tiranë. Në Durrës në total pjesë e programit të Bashkimit Evropian EU for Schools janë 18 objekte, 13 prej të cilave kanë përfunduar. Këtë javë të fundit shtatorit do të përjetojmë jo vetëm vjeshtën, por edhe verën, sipas meteorologëve, veç të martës dhe së mërkurës që priten vranësira dhe rreshje të pakta, fundjava sjell temperatura mbi 30 gradë Celsius. Java e fundit e muajit shtator do të jetë ngrohtë dhe me diell, me përjashtim ditën e martë dhe të mërkurë që priten vranësira dhe rreshje lokale në disa zona. Dita e martë do të ketë rreshje të pakta në veri dhe qendër, rrebeshje të izoluara dhe kryesisht do jetë zonat jugore dhe juglindore, ku nuk do të mungojnë her pas here dhe ministuhi breshri në zonat izoluara, mbetet e paqëndrueshme dhe dita e mërkurë, më pas që nga dita e entes, sidomos në pjesën e dytë të entes, të premte dhe fundjavë do të kemi përmisim të dukshëm të situatës së motit. Si pas parashikimeve të sinoptikanëve, temperatura do të pësojnë në rritje. Madje do të ngjiten dhe mbi 30 gradë Celsius në fundjavë. Dita e martë dhe dita e mërkurë sjell një rënje të lehtë detyre për shkak të prezencës së vranësirave që do të jenë edhe përgjatë ditës. Megjithatë, duke filluar nga dita e njëjtë dhe në vijim, presim rritje të temperaturave, madje do të ketë surpriza të premte dhe në fundjavë do të kemi temperatura 31-32 gradë. Sa i përket parametrit e erës, meteorologa tha se shqetësuese do të jetë vetëm ditën e martë, pasi pritet, sidomos gjatë mbrëmjes, të jetë erë fortë. Moneda e Përbashkët Evropiane nisi javën në një pozitë të vështirë në raport me lekun, sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, një euro këmbehet me 99.08 lekë. Euro ka pësuar një tjetër goditje këtë të hënë, si pas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, një euro këmbet me 99.08 lek. Minimumi më i ullët i shënuar ndo njëherë që prej krijimit të kësaj monede. Si pas ekspertit ekonomist Selami Gjepa, ky është një rend i ri dhe do të vijoj për një periudhë afat mesme. Kemi gati 3 vite që kursi këmbimit të monedës kontare ka krijuar një nivel të ri të ekuilibrit. Leku tani do të jetë një monedhë e mbicmuar, pra një monedhë e fortë. Dhe duke që kjo është një trend që me sa duket është krijuar dhe ndoshta do të vazhdojë që të mbetet edhe në periudhën të paktën në periudhën afatmesme. Po krijohet një bindje e brendshme e tregut që ky do të jetë një nivel i qëndrueshëm. Ka dobësimi i euros, përfituesi më i madh sipas ekspertit Gjepa është qeveria, pasi ka ulur borxhin publik, ndërsa problem ka sjell në disa sektor. I gjithë sektori i eksporteve, edhe i madhrave, por edhe sektori i shërbimeve është goditur seriozisht. Nga ana tjetër, ajo që është akoma nuk është e dukshme, por që në gjykimin tim do të lehtësohet gradualisht në të ardhmen, është që edhe industritë kombëtare që konkurrojnë me importet, në përgjithësi kanë patur gjithashtu presione negative, çka do të thotë që edhe ekzistenca e këtyre bizneseve mundet të vjetë në shqyrtim. Rënja e ndjeshme e euros ka prekur edhe kursimet e shqiptarëve. Më shumë se gjysma e depozita në sistemin bankar janë në euro, çka do të thotë që gjithë kursimtarët që kanë patur kursimet e tyre në euro janë goditur fort negativisht, sepse fuqia blerësit tashmë e euros kursyër në kohët kur euro kështë një çmim tjetër,
është sot gati 20% të paktën e nënshmuar. Në tregun e lirë valutor, euro blihet me 98.8 lek dhe shitet me 99.5 lek. Kryeministri Edi Rama ka postuar pamjet nga puna në kantierin e korridorit 8, ku puna sipas tij po avancon me ritme të shpejta. Kantieri i korridorit të 8 po avancon dita ditës ku po punohet paralelisht në disa lotet të ti. Lajmin e ka ndarë Kryeministri Edi Rama duke nënvizuar se kjo vepër e rëndësishme infrastrukturore do të finalizohet brënda standarteve. Në aksin rrugore Elbasan-Shafthan, si pjesë e korridorit të 8, po punohet me ritme të shpejta sipas Ministrisë së Infrastrukturës me qëllim realizimin e këtij investimi në kohë. Gjithashtu pjesë e projektit është edhe trajtimi i mbrojtjes lumore si dhe skarpateve anësore. Korridori 8 është një aks me rëndësi strategjike pasi lidh Shqipërinë me vendet e rajonit, konkretisht me Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut, duke shkurtuar kohën e udhëtimit dhe rritur parametrat e sigurisë rrugore. Për të lidhur vendin tonë me disa nga shtetet fshinje, do të ketë edhe një pikë të re kufitare përveç asaj të Shafthanës. Korridori 8 do të jetë i lidhur gjithashtu me të gjitha akset e tjera, ato që janë në ndërtim apo ato që do të ndërtohen në të ardhmen, siç është pjesa e Kashar-Lekaj apo siç është edhe pjesa Elbasan përmes Serikut në drejtim të Rogozhinës, të cilat do të jenë akse që do të lidhen me portin e ri të Durrësit. Ky projekt strategjik për Shqipërinë është parashikuar të jetë tërësisht i përfunduar në vitin 2027. Izraeli ka kryer një ndërsulmet më të mëdha në Libanin Jugor, ku janë vrarë rreth 270 persona dhe janë plagosur rreth 1000 të tjerë. Gjithashtu, ushtria izraelite u ka bërthirë banorëve të Libanit Jugor që të evakuohen me njëherë. Izraeli nisi valën më të madhe të sulmeve ajrore kundër qindra objektivave të Hezbollahu, duke vrarë afërsisht 200 njerëz dhe duke plagosur qindra të tjerë nga grupet libaneze, ndërsa paralajmëroi qytetarët që të evakuonin zonat ku grupi armatosur ruan armët. Sulmet e fundit vinë në mes disa prej shkëmbimeve më të rënda ndërkufitare në pothuajse një vit konflikti, ndërsa Izraeli e zhvendos fokusin e tij në kufirin verior. Ushtria izraelite bombardoi gjithashtu objektiva në rajonet verilindore, Baalbek dhe Hermel, ku një person mbeti i vrarë dhe dhjetra të tjerë u plagosën. Ndërkaq, në pjesën tjetër të enklavës, Yahya Sinwar, lideri i ri politik i Hamasit, mund të jetë vrarë nga luftimet izraelite në Gaza. Ushtria izraelite ka bërë të ditur se as mund ta konfirmojnë dhe as nuk e mohojnë raportet për vdekjen e mundshme të shefit të Hamasit. Aktualisht Izraeli po eton nëse ai ka mbetur i vrarë pas një sulmi ku ushtria goditi një shkollë në Gaza pasi shënjestroi një qendër komanduese të Hamasit ku humbën jetën 22 persona. Sinwar njihet si orkestruesi në sulmet e 7 tetorit ndaj Izraelit dhe u bë shef i Hamasit pas vrasjes së pararësit të tij Ismail Haniye në Teheran në muajin gusht. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët.